Për këdo që mendon se jeta dhe karriera nuk lidhet as pak me fatin, duhet të ndryshoj mendim, veçanërisht nëse i hedh një vështrim rastit të Geraldo Bajramit. Ky mbrojtës është rritur te Birmingham dhe ka spikatur në shumë ndeshje me Shqipërinë U21, duke qenë i pakalueshëm. Gjithashtu, ka mbajtur edhe shiritin e kapitenit të Birmingham U23, duke u dalluar me së gjithëve lojtarëve të tjerë. Më pas Bajrami nisi të bënte disa hapa mbrapa në nivelet më të ulta të futbollit anglez, derisa u bashkua në Notts County. Aty nisi dhe fati i keq i këtij lojtari, që tani është në moshën 24 vjeçare. Notts County luante në National League, por Bajrami e kishte kohën përpara për të shtyrë drejt niveleve më të larta të futbollit anglez. Pas një sezoni të shkëlqyer me Notts County në gusht të 2023-shit, mbrojtësi shqiptar pëson një dëmtim të rënë në gjuhë në ndeshjen kundër Likonit, të zhvilluar saktësisht në 8 gusht. Pasi e nisi si titular, Geraldo duhej të linde lojën dhe humbi të gjithë sezonin futbolistik që përfundoi në maj. Por papritur, fati buzëqesh i Bajramit dhe duket se i ktheu gjithë sakrificën e bërë. Burton zgjodhi që ta transferonte në Ligue 1, një nivel shumë i lartë i futbollit në Angli, ku në rast se kjo skuadër merr një nga dy vendet e para, do të kalojë në Championship, niveli i dytë i futbollit anglez pas Premier League. Pra pavarësisht se nuk luajë gjithë sezonin, Bajrami bëri dy hapa para në karrierë, në nivele dhe u bashkangjit Burtonit, që luan në nivelin e tretë të futbollit anglez. Madje në momentin që u bën në shkrimi, Bajrami ishte ende i ndëmtuar, por në datën 17 shtator të këtij viti, Bajrami debutoi me 15 minuta në ndeshjen Mansfield Burton, dhe drama e vërtet i përket 20 shtatorit të këtij viti. Burtoni luan kundër Leicester U21 në EFL Trophy dhe Bajrami e nis ndeshjen nga minuta e parë, hera e parë si titular në ekipin e ri. Pas vetëm 4 minutash loje, Geraldo duhej të dilte nga fusha e blerët dhe më pas mëson se ka kaputur sërish ligamentin. Kështu klubi anglez konfirmon se Bajrami e ka mbyllur këtë sezon futbolistik dhe mund të rikthehet vetëm në verën e vitit 2025, dy vite pa luajtur futboll. Askush nuk i shpëton dot fatit të tij, megjithse vet lojtari gjeti sërish forcë teksa u shpreh: "Ja kam dalë një herë në situatë ngjashme, do t'ja dal prapë."